sepse futesh në një labirint dhe momentin që ti kërkon atë që ti kërkon. Ajo ta dyfishon apo ta trefishon në postimet pasardhëse atë content, atë material që ti kërkon herën e parë. Imaginoni, unë isha në Washington DC. Ka vetë diçka vetëm për ta po, për ta shkuar. Ta transmeton. Nëse unë do hap TikTokun, do të shikoj një video tani, po ta hapni edhe ju. Për punë minutash do dalë edhe ty. Pra arrin ta lidhi edhe me jo vetëm ty këtu, por edhe sinjalin që është rreth rrotull. Ai pit sepse ne përdorim IP në njëjtë. E kupton? Në Washington DC. Unë takova autorin e një libri mjaft interesant që do isha me shumë përfitim nëse do ta sillim në Shqip. Ai po trajtonte vetvrasjet tek të miturit, tek të rinjtë dhe studentët që ishin në rritje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që vini si rjedhoi e të kapurit viktim, pra të doktrinuarit në platforma sociale si TikToku për shkak të llojit të algoritmit që këto platforma sociale ndjekin. Për shembull, në momente të caktuara depresive mund të ketë çdo individ në jetën e vet në një moment të caktuar. Dhe një person që është në depresion mund të hyjë dhe mund të kërkojë një medikament për depresionin. Po për shkak se është i lidhur me fjalën depresion dhe fjala depresion është e lidhur dhe me fjalën angst dhe fjala angst është e lidhur dhe me element që të çojnë drejt terminimit të jetës, sepse ka jo pak raste individësh të cilët kanë mbritur të terminojnë jetën e tyre. Këta individ të cilët mund ta nisin me një simptom shumë të lehtë të depresionit, kërkimin e tyre në platformat e TikTokut apo platforma të tjera, kërkojnë, algoritmi i hap faqe të tjera, të cilat i çojnë akoma më thellë dhe këta nga niveli A, po them, i depresionit bie në nivelin C ose nivelin D. Dhe nga aty pasaj mbrin në një hyn në një dhomë tjetër akoma më të errët dhe kishte ky vet ky autori i librit prezantoi librin materialin dhe tha që qeveria amerikane duhet të marrë masa urgjente dhe ka patur tentativa dhe atje për ta bllokuar TikTokun dhe nënat ai këtë po thoshte papallarët dhe nënat duhet të jenë shumë të pranishëm në jetën e fëmijëve të tyre. Nuk janë pastor, atë po themi. Po pra, që familja është përbërë, vlerat e familjes ti tani mbron më shumë se sa edhe unë vetë. Po mirë, ky është fatalizëm, pse? Jo, dakord. Pasi e kemi evidentuar këtë problem dhe themi nuk është çështje TikTok-u apo rrjete sociale. Atë nëse i doni fëmijët, nëse i doni fëmijët. Çështje mentaliteti. Atë që ndonë pranë. Çështje mentaliteti dhe kush i ka vendosur vlera shkuar dhe rrjetur. Në këtë është vërtet e luftojmë çdo shumë vështirë për të luftuar dhe do shumë kohë. Ne nuk pra, deri tani shpresoj mos kemi luftë tre botërore sepse doli sekretari përgjithshëm i NATO-s edhe bëri një deklaratë para 3 ditësh, por lufta më e madhe që po vret më shumë në mes nesh në bitë kësaj epoke është lufta që neve kemi me platformat sociale, ta shoqërohet rrugë sociale që në fakt janë një pjesë më e madhe ose një pjesë e tyre ose keq administrimi apo menaxhimi i tyre janë anti sociale. Kështu që unë natyrisht do të përshëndesja çdo lloj ligji